Dërgesat e shpejta janë çelësi i suksesit të biznesit tuaj online. Tani keni rastin të mësoni mundësitë për dërgimin e pakove tek të gjithë operatorët postarë dhe të mësoni se si të bëni importin dhe eksportin e duhur. Në modulin 5, dërgesat në tregtinë elektronike, në platformën rajonale të internetit e-commerce for all.eu, krahasoni shërbimet, çmimet dhe ofertat e operatorëve postarë dhe zgjidhni partnerin tuaj të ardhshëm postar me të cilin do të realizoni qëllimet tuaja të biznesit. Në të njëjtin modul, mësoni si të lundroni në botën shpesh komplekse të importit dhe eksportit. Çfarë janë deklaratat doganore dhe faturat tregtare dhe si funksionon transporti ndërkombëtar? Përqendrohuni në atë që ka vërtet rëndësi, rritjen e biznesit tuaj dhe klientët e kënaqur. Vizitoni e-commerceforall.eu dhe bëjeni realitet.